Për familjen e Mark Zefit në zonën e kënetës në durës nuk ka atmosferë festive. I brengosur mes vuajtjeve, gjyshi trembesave Mark Zefi, thotë së është shumë e vështirë të sho e të jetoj për ditë skamjen me të cilën porriten besat e ti. Mesat e mija jetoj në një halë shumë të vështirë, ata kanë rrasës asë kanë ngrohje, asë kanë zjarë, asë kanë gjonë, kanë rrasë të shpja ime për arsye se ekonomike. Ja të këtine është pa punë, vajza ime është pa punë, të tre fmitja në shkollë, ata shkojnë në kam, vinë në kam, në shi, në baltë, në fërtonë, du më me i mi në kra, e mi nëzirë ka jesë është në mes të knetës, bani të është disa vjetë, që ka arë këtu bani 15 vjetë, asiloj nimet se ka pasë, Të ardhur para 15 vitesh në kënet nga zonat e thelat të mirditës me shpresën e mirë se të gjë do të ishte ndryshe, vajza e madhe e Mark Zefit vendos bashkë me bashkëshortin e saj të ndërtoj një strehës. Por rrëth 15 vite, edhe pse me ardhje në jetë të tre vajzave të tyre, por sëri kjo familje jeton po në këtë strehës në të cilën qëfar bie jashtë futët brenda. Një me ekonomike asen prisenit vesh qëtë, që të përbaloj natyra për të. Ata jetojnë si, si mos ma kesh. Mbesat e zefit nuk ndodhen në këta ambient momentalisht, e cila vetëm shtëpi nuk mund të quhet pas i gjyshi i tyre, her pas ere kur ka mundësi i merë pran shtëpisë të ti, për vetë faktin se prindrit e tre vajzave të vogla punojnë për të mbledhur kanace për t'i bërbaljet të së tyre të vështirë. Ato mbesat janë të shpia për momentin, të shpia ime, dhe ata kanë dalë për siguru ushqim për fmin e vetë, kënaj mika, kënaj shoka, se s'kanë me se përbaloj. Pa buk në sofer, kështu do të jenë duke pritur ndërimin e viteve familja Zefi. Në barake në tyre, ka vetëm skamje.